Prandaj vlera tona po rrezikon. Vlera jone është familja. Ruani familjen. Nga se familja po rrezikohet. Ti e ki dirigjuesin në dorë. Pushka jote sot për ta mbrojt atë dhejën dhe familjen është dirigjuesi. Çka po kthyrin fëmijët e tu në familjet tona, thon. Apo? Për anë të vëzër, na me thonë, duhet me rujt venin. Na duhet me smelon armikun këtë me hi. Qështu me thonë dikush, apo? E në televizor atje, ata që kalzojnë palavra dhe pralla, degeneruma, apo? 24 sata, apo? Dhe njëra unë jem, nalë ja aty në herë tani folën për patriotizm. Apo? Nalë. Nalë atë herë. Prandaj njerëzit jenë të prirur që marzit e tyne me imbulu me petku në bardhë. Të këni djetar bashkohor në bandit raba të veshën e ke pa me teshat bardha. Ka në teshën e bardhë. E i theke gjematit teshët e bardha e keni po zemër të zezë e keni apë. Apo? Thotë në rëni ka pak. Dhe një kërë, bënë zemër në bardha teshën e zezë. Spesh pun tesha që farën gjyre ka. Ka më rëndësi që farën gjyre zemra ka apëta. Një zemër që e bën kabull degenerimin në shpirt vet. Një zemër që e bën kabull drogën fëmijës me allon. Një zemër që e bën kabull me plaçki të vend në vet. Një qënë parfuma me aqit era në beturin i vjen ati në pën. Nëse së tune eliminon atërë me parfumat e shtrajt e të bukur që i ka blin nga djerë sa e popullet vet apën. Jo valla apën, jo kur apën. Prandaj obligimi ju nërshë të zbardhim ftyrën tonë, të zbardhim zemrën tonë, të ruajmë familjet tona. Gratë kanë presi të madhe, motra ndërruame shumë keni presi të madhe. Jeni me një kufi të rëndësishëm shumë. Mos lejoni që të na hynë armiku ka kufin e juve. Na kena mi mbrojt do kufina, e ju do kufina, pa juve s'munëm. Boni hinë armiku ka kufin i gruas, ka maru pona juve. Boni të bindën, nga se pa gru s'ka familje. Pa gru s'ka edukin të mime. Pa gru s'ka atë ardhme. Prandaj të ndëzër, ka e këta heraj që sad, po i kënojnë, po shkujnë për vizitojnë, vëllaj ata asë që në rritë në pastorë ata. Jo, baki asë kur që në konë. Asë që në rritë në për rrugë, po i në rritë në shpinë, në sofra, ku nënë e ka më bismillah djoljeme, tash habuk halal. Që ty në rritë, që ata kanë dalë heraj. Ama njerëz të cilët, nuk kanë kauz, nuk kanë qëllim, këtë halal i kanë. Jetojnë për epsh, jetojnë për arktim, jetojnë për dëfrim. Qëfar heroj më ndalin për tyne? Qëfar heroj? Po e shumë që heroj. Para më ndalin të në dozër, fatkecësht, pa keq kuptime veç. Apo e shumë qëfar heroj po na përfatsojnë në arinë ndërkomtare. Apo? Vinë kërë në vizitojnë të tjera tja, apo? Ka vizituar ylli i. Qëfar ylli, qëka ka bua ylla? Herajt, qita, në një bota për mes tyne, para më në ku në ka arra sa, përshme thonë si, pi ka i pi këti veni, a jashtë e këtujt, a me të jeni ja, apo këpëtan, para më në, duhet me e kalëzu Kosovën dikujt për mes, Allah në arrujt, apën, punën e që ti kalëzojmë dikujt për Kosovën të në me emnat, mdajt, shkencës e të historis, jo e të stradave të caktu, më apëtan që, e kanë një përkacit saktume, po Allah e dinë edhe qatë përkacit që shë e kanë, e du të them që ka punë, gruja ka shumë punë, gruja ka shumë punë. Prandaj, në njën nga betejat, e kam pa që ati karavanit të ushtris, të kalumet muslimanve, po i bashkan gjitet një plak, konon migjë, ty i ben kiku ven me neve të jepën. Luftë është e shtirë, me shpata, me në atë kohë, jo, me susa sëtë, ko bëllave që mi shtirë. I ka onë, asje që nganë, asje që banë, asje që mshanë, senzë, që shvjetër. Ka onë për asë në nësë marë, asë në marë me bajtë, asë me goditë, asë me sulmu. E pse jardë? E pse jardë me neve? Thëtë, pej kur e maj vetën menë, te i sëtë, i kumbo 4.000 hatme. Apo? Me që ato i marë sot me luftu, apta. Me thonë Allah, për hatër që atyne që i kumë kënu kuran, një maju që atyne, apta.
Qështu kanë imu ata lëzindu, qështu kanë punu ata. Ti thuj Allahu Xhallahu Ala, o Zot, s'ka më në mundësishëm. Une milionat si kam, as televizionin nuk kam, po një digitërën e kam. Në shpitem jo isha Allah, pëtëm, bismillah. A munë është ashme bua, pëtëm. A munë është që të pushk me shkrepi, jaronim, a munë është. Edhe ti në nëndëruar, a munë është. A munë është. Që thëmija më shuajnë ka kjo seriale atje, të njerëzë të prisht, pa kur favlere. Po le shuajnë ka kjo ndë një hoqë dërse, kur dhejnë, ku shuajnë kjo vre? Që kjo është. Apo, ose le shuajnë dokumentar shkencor, ose le shuajnë betejt famshme të UÇK-së. Thëmija le të rritë të kjojtë televizar qka duhet, e në portale qka duhet. A ma një thëmi që rritë të nëvëzë të kjojtë seriale, të kojtë burri mas një gruje, qapërit një medalja e Allah Hila. Po qapërit një më bojë nesër, Allah Znibë. E qapë, qapë buëtaj? Pa i një ajë që është të konaj, si t'ja në gjverë lesën e i konë, si t'ja marsh të konë, se e mësu më rëndu me bëmbona. Këta se rujnë venin, Allah Znibë. Jo, Allah, këta nuk e mbruj venin, Allah Znibë. Asë në kënë të parë që shto, ja asë në kënë që shto, për. Këta në kënë njështë ka uzave. Edhe musliman, gjithë që shto ka në shambull. Gjithë që ka në shambull, për.